Projekti lansuar në marsin e vitit 2011 parashikon të vendosin e 200 kamerave të survejimit, por cilësia e pamjeve dhe e këndeve të kërkuara për policin nuk janë të pritshme për këtë projekt. 3 vjet pas projektit dhe në fund të montimit të gjitha kamerave, ato nuk mund të kryejnë monitorimin e zonave të nxehta apo të territoreve pranë shkollave. Problematika është trajtuar edhe nga drejtoresha e shkollës së mesme Partizani në emisionin Urbanika. Me një sistem monitorimi të kamerave, por që realisht kamerat janë në koridore dhe në ambientet e jashtme, jo brenda klasave. Pra sistemi i kamerave që ne kemi është i zgjidhur me buxhetin e shkollës. Është vënë kohët e fundit një sistem monitorimi nga bashkia vetëm për ambientet e jashtme me 3 kamera, por që ende nuk është lidhur në sistem. Drejtoresha e shkollës për herë të parë ka dhënë detaje rreth ngjarjes së rëndë. Ngjarja ka ndodhur rreth 20 minuta para fillimit të mësimit. Nxënësit, meqense janë ditë të ftohta, ne nuk i rreshtojmë, por futen direkt në përklasa. Dy nxënësit ishin të njëjtit paralel, ishin 16 vjeçar, njëri në klasën 10-6, njëri në klasën 10-9. Me sa duket ata kanë patur një konflikt gjatë fundjavës. Të shtunën të dielën, familjarët e djalit në gjatë qëndrimit në spital mua më kanë thënë që dinin diçka, një konflikt me fjalë, mesa duket e ka menduar paraprakisht e ka patur një sik të vogël me vete, me cilën ka realizuar dhe plagosjen. Djali kishte marrë një plagosje në rrëzën e kofshës së majt, kemi ndërhyrë me urgjencë, kemi njoftuar urgjencën, kemi njoftuar policinë. Është dhënë ndihma e shpejtë djalit, është lidhur këmba në dy vende dhe realisht kjo i ka shpëtuar jetën djalit sepse kishte gjatë rrjedhje. Siguria në shkolla kryhet nëpërmjet komunikimeve të oficerëve të policisë me stafin mësimor, si edhe me patrullime të patrullave të policisë në orët e fillimit të mësimit, pushimit të gjatë dhe kur mbyllet mësimi në shkolla.